Në këtë vend tani është kolegu im Flamur Gajtani, me cilin lidhemi për të parë se si po shkon qarkullimi në këtë kohë. Flamur, të lutem na thuaj të rejat që vijnë nga Merdara vetëm edhe pak minuta para se të nisë të zbatohet marrveshja për lirinë e lëvizjes. Po shkodran, mirëmbrëma për juve në studio dhe gjithë shikuesit. Atëherë ka më shumë se 5 orë ku ne jemi duke qëndruar në pikën kufitare në Merdar dhe situata ka qenë e qetë pothuajse gjatë tërë kohës. E përdallim nga më herët, pra kur pikërisht në vendin ku ndodhemi tash ka pasur më shumë kolona që kryesisht kanë qenë veturat e mërgjimtarëve të cilët kanë qenë duke lëshuar vendin. Në këto momente pra siç mund të shihni edhe në pamjet të operatorit Arber Tahiri, veturat që po kalojnë kufirit janë gjithçka pra po zhvillohet normalisht dhe situata është e qetë. Ndryshe, kur kanë mbetur edhe pak minuta deri te futja në fuqi e zbatimit të reciprocitetit me Serbinë, vlen theksohet që dallimi nga paraqitja jone më hershme në edicionin qendror të lajmeve është se pas orës 20 pra edhe këtu në pikën kufitare në Merdar në anën e pjesës serbe, pra janë vendosur ato fletat ose posteret apo baneret, që do që i quajmë në lidhje me njoftimin që shteti sërb pra nuk do ta njeh shtetin e Kosovës, Republikën e Kosovës, por se kalimi vetëm e letë njoftim do të bëhet për si mas ose si praktik, pra që levizja të bëhet e lirë dhe të mos krijohen vonesa. Ndryshe vlen theksohet që një lajm i tillë është pritur e mirë nga qytetarët nga të dyja anët, qof nga kosovarët, qof nga serbët. Ne kemi qëndruar edhe ditëve të fundit këtu që kur u njoftua që është arritur marrveshja gjatë javës së kaluar në Bruksel dhe kemi marrë përshtypjet e tyre, mirë po edhe sot qytetarët që i kemi pyetur e kanë duar tërkitur një veprim të tillë duke thënë që janë pro çdo marrveshje e cila bën që qytetarët e lëvizin lëshën pa vonesa, pa ndalesa dhe nuk janë marrë shumë me çështjet politike dhe për t'i komentuar ato, mirë po që kanë mirë pritur pra lëvizjen e lirë. Ndërkohë, kjo është edhe njëra nga pikat e përmendet edhe jo, që e frekuentohet më së shumti nga mërgjimtarët, kryesisht edhe nga ata që drejt Kosovës vinë pra me transport organizuar apo me autobus dhe të cilët pra deri në këto momente ose deri në këtë kohë pra që nga viti 2011 janë përballur me pritje të shumta në përpikën kufitare këtu në Merdar, meqense shteti sërb pra për gjithë ata të cilët kishin dokumente kosovare i shtonte edhe nga një flet deklarem apo flet qëndrem me cilin pra do duhet të furnizoj se cilë që do të kalon të kënej dhe kjo sigurisht që shkakton të pra dhe vonesa dhe një gjë e tillë pra do të ndikoj që nëse do të zbatohet edhe dakordimi mes Kosovës dhe Serbis, pra që të mos lëshohen nga mes nata e sot me më ato në asë njërën anë, do të ndikoj që të mos ketë as edhe koluna apo as pritje të mërgjimtarve të cilet si pas kompanive të transportit kanë pritur deri në 5 ose 10 orë. Aktualisht, si pas komandantit të pikës kufitare këtu në Merdar, zotë e Krem Koliqi, na ka thënë që gjithçka është gati për çfarë do variante i cili do të zgjas pas orës 00 këtu në të datës 1 shtator këtu në Merdar dhe si pas ti janë të gatshëm që nëse pala serbe do të lëshon akoma flit deklarimet në njëjtën mënyrë pra ti përgjigjen edhe policët dhe doganjerët kosovarë, mirë po si pas ti pret që një marrëveshje e cila është arritur javën e kaluar në Bruksel të respektohet edhe nga pala serbe. Ne do të vazhdojmë qëndrojmë edhe me tutje këtu deri në mesnat dhe sigurisht që do të lidhemi prap për të parë me të rejat e fundit, por edhe për shtypjet e qytetarëve të parë të cilët do të kalojnë. Shkodran dhe Naile? Flamur, para se të shkëputemi tani nga ke lidhje, një pyetje kam për juve, nëse keni parë mobilizim më të madh të zyrtarëve të Ministrisë së Punëve të Brendshme dhe të atyre doganorëve të Kosovës në këtë orë të fundit. Pra, a është gjithçka si më përpara sepse ju keni raportuar edhe hera të tjera, pra netë të tjera nga Merdara, a është ngjashëm apo sonte duket se ka më shumë njerëz, më shumë zyrtarë të cilët janë, si themin, e pritje të asaj se çfarë do ndodhë në orën 12. Jo, ne përmendëm edhe më herët që nga ora 17 e mbrëmjes jemi këtu pra dhe kemi përcjellur nga afër krejt punën që është zhvilluar, po ashtu edhe
muajin e kaluar, pra 31 korrikun e këtij viti, pra kemi qenë këtu kur është futur në fuqi përkohësisht edhe masa reciprocitetit dhe kemi sill nga afër edhe ekskluzivisht faktikisht edhe dokumentin e parë i cili është lëshuar nga organet e Kosovës për qytetarët serb dhe edhe sot pra nuk është parë se ka pasur ndonjë mobilizim të shtuar pas parasysh që sipas edhe sipas komandantit të pikës e përmenda më herët zoti Ekrem Koliqi pra presin që gjithçka do të shkojë në rregull dhe nuk do të ketë nevojë që të ketë ndonjë punë shtesë që do të bëhet. Në ora 20 është bërë edhe ndërrimi i orarit apo i pjesëtarëve të policisë, të cilët do të jenë në pikën kufitare deri në ora 8 të mëngjesit dhe sipas tyre pra puna do të vazhdojë normalisht me stafin i cili edhe është në punë me orar të rregull dhe nuk është se është bërë ndonjë mobilizim apo është thirrur dikush ekstra për të dalë në punë me rastin e datës 1 shtator. Mirë, Flamur, falenderoj shumë për këtë informacion, do të shihemi më vonë. Ndërkohë që ministri i punës së brendshme Gjeral Sveçla ka folur për marrëveshjen